dhe më ramën përndaj më kundur. Ja u ka edhur dhjetë erë, prap done që të aprovojmë. Deputiti Arvin Saliani vion të jetë skeptik për ullje në trues me partinë socialiste që në këmbim të normalitetit në kuvend i ofroj rrithemelimit dy komisione e timore. A i thot se ullja në trues me ramën dëmton besu e shmërin e opozitës të këtë demokratët. Ne këthemi normalitet nëse marim vendim vetë dhe jo nëse ullemi ose jo me ramën, ne nuk duhet t'jep një mas një sinjal të, të ulljes me ramën, sepse ne nuk kemi një mërdhën e mërë të. Intervistën për report të Vësalia një thotë se reforma zjedhore duhet të pëhet përmes një trueze me përfajsues të të gjitha subjekteve politike, një si që që është sot Komisioni Bipartizan e të vetëmi ndryshim që rrithëmelimi të ketë të drejtën e vetos e jo për dëzyrtare, e jo përmes një strukture me 4 vetë. Të ketë një komision pa diskutim me veto dhe bipartizan, po që të përfajsojnë gjithë spektri politik shqiptarë, si që ishte të komisioni reformës dhe dhore, që janë gjithë partitë politike. Edhe partia e zotin bashkë. Po pa diskutim është një realitet që i ka dhjetë vota dhe i, pa tjetër, që të gjithë partitë politike të kene edhe, edhe uh, grupimi zotit bashkë, të ketë të drejten për të pas një përfajsus, po së mund të ketë gjithë komisionin si që kishte, asë kryetarin, pra nuk mund të jetë shumic, po për ajsa e me aqë deputet, sa ka pa tjetër, gjithë dhe partit tjera, si që janë aty, gjitha partitë duhet jenë në një tryez ku bëhet fjalë për reformë zëdhore, sepse janë ato lojtarët që do ty në zjedhja, pra do bëjmë dhe akord për regullat. Saliani thot se bashkimi për zjedhjet e 2025-ës duhet u kërkohet të gjithë demokratëve që ndodhe në grupin e pëdë zyrtare, por jo vetë lullë zimbashës që si pas ti ka mashtruar demokratët.